Infrastruktura në qytetin e Durrësit lë shumë për të dëshiruar. Rruga Mitrush Koteli është një nga akset ku ka lëvizje më shumë gjatorëve të ditës. Pasi në të gjendet godina çerdhes numër 1, rajoni numër 4 dhe policia bashkiake. Sot në të duken vetëm gropa të krijuara si pasojë e gërryrës së asfaltit të dikurshëm, por gjatë dimrit kjo rrugë mbushet me ujë nga shirat që bien dhe rrjedhjeve që vijnë nga Kodra. Po ja siç është vetin skandaloze është. Pa rregulluar, pa po bën kaq vite. Unë këtu shka gjithë mërë, po... Sa me thënë tjetër? Keni për në kalimin e këtë? Kemi, pa tjetër kemi, si do mos gjatë dimrit njërë, këtu ka vetëm ujra. Edhe si që shqeshi një edhe vetë, që këshu, unë banoj këtu, si kjo këtu edhe ajo atje, e njësoj është skandal është, në gjitha anët që do kalosh. Vjenë pa shtru me farë, vjenë pa të premtu me i shtru dhe nuk nuk i banë gjo. Për i bret është, që kur kam punimet edhe si ka më rrgullu asë pësetat, asë shtru rrugën asë gjë. Ajo që bie në kontradikt me këtë rrugë, është fakti se asë kush nga ne nuk mund të të rejtë një certifikat pra në gjëndje civile nëse nuk paguan taksat. Taksat e qytetarve vilen të gjitha, për nga ana e pushtetit vendor, asë kush nga ne nuk shpërblejë të pakten me kushtet më minimale për një etes normale në qytetin e ti.